Përveç ndihmës ekonomike, 2800 familje në kryeqytet do të trajtohen edhe me bonus social. Gjatë mbledhjes së Këshillit Bashkiak, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj tha se ky kompensim ndërmerret për shkak se në Tiranë jetesa është më e shtrenjtë se sa mund të jetë për një qytetar në bashki në zona të tjera të vendit. Për 2800 familje të cilat janë ndihmë ekonomike përveç ndihmës standard që vjen nga qeveria, do jemi bashkia e parë që do ofrojmë diçka që quhet bonusi social. Për këto 16 familje, pasi kemi marrë raportin nga emergjencat civile, ne të kalojmë një fond për 90 milion lek, kryesisht për rikuperimin e elektroshpiakeve apo të mobiljeve të dëmtuara. Pika tjetër ka të bëjë për trajtimin me subvencion qiras të disa familjeve nevojë që nuk përballojnë qira në tregu, dhe këtu kemi 50 familje në falë. Ndër vendimet e marra ishte rritja e pagave për punonjësit e policisë bashkiake duke filluar nga 1 prilli. Vendimi për të adresuar rritjen e rrogave të policisë bashkiake ndikohet edhe nga vendimi qeverisë për të rritur pagën minimale, pra nga 34.000 lek në 40.000 lek të reja në 1 prill, kështu që ne na puqet me rritjen e pagave të policisë bashkiake dhe hynë fuqi në 1 prill bashkë me ngritjen e pagës minimale të qeverisë.